Qysh e ke gjetë vetën te Rezonanca? Te Rezonanca e kom gjetë vetën shumë mirë, më ka ndihmu ekstrem shumë. Çka bëni 24 orë? Se këtu rrini? Po, këtu marrim infuzione, rrina, kqyrim kinema, televizor, kena pishinën, bazenin. Ndoni eksperienca me tjerë? Po, folmi, llaf, bojna lojna. A përveç gjatë kohës këtyre 8 vjetëve, a të ka bo droga me bo edhe veprime tjera të ka bushme, për shembull loja të fatit? Po, shumë kom lujtë edhe në loja të fatit. Kom lujtë loja të fatit, kom hi borxhëv. Po masi e morëm vesh shtëpisë, më kanë ndihmu, m'i kanë la borxhet, veç më drejtuan. Edhe kom vendos m'u drejtu. A e kishe vetëdijen që përveç drogës që ka qenë gabim i madh, lojat e fatit, po ashtu këthen në shpejt? Kur isha në substance nuk.